që nuk ka sqarimet se cilë qëllimi udhëzimit, ne kemi përçafu tregtinë e lirë, kemi përçafu tregun e hapur. Dhe mira kishme qenë që mi a leju ofertës dhe kërkesës me regullu këtë qështje. Fjallën se ne kemi pas kuota edhe kërë në shku marveqja stabilizim asocimit, edhe kërë në shku marveqja ceftës, po edhe kur bashkimi evropian para marveqjës e stabilizim asocimit me vendimin e vetë 2027, ku Kosovës mënyrë unilaterale ja ka njohë të drejten për një gamë shumë gjantë produkte me eksportu në vend të bashkimit evropian pa tatim doganor, edhe në atë periud kohore për shambull për verat e kemi pas një kuot të caktume se sa kena mujtë me eksportu në vend të bashkimit evropian. Mirë po, qka kemi po edhe gjatë grupeve punuse të uzimit administrativ që nuk ka sharime të bëllshme, nuk ka informata të bëllshme të biznesi se cilë qëllimi udhëzimit dhe si duhet implementohet. Dhe ne jemi duke pritur që të kemi sqarime shtesë për mënyrën se si do të implementohet dhe për çfarë qëllimi është sjell ky udhëzim administrativ. Ende nuk e kemi një sqarim për me pas se sa do të jetë në favor të bizneseve.